Të ndërruar shikues të televizionit Tema, mirëmbrëma, mirë se takohemi me emisionin Logo. Sonte në këtë debat do të flasim për oborin e ish shefës publike në Ferizaj Armëria Jonë, e cila ndodhet obori i cili ndodhet afër spitalit në Ferizaj, si dhe për mungesën e hapësirave të gjelbra në përgjithësi në komunën e Ferizajt. Të ftuar në studio për të bashkëbiseduar lidhur me këtë çështje, kemi drejtorin e mjedisit, Luzim Aliun, mirë se erdhe. Asambleistin Nahat Mustafën, Enver Halitin nga Vetëvendosja dhe Basri Beqirin, ekspert i licencuar i çështjeve mjedisore. Mirëserdhat edhe një herë. Atëherë së fundi, Kuvendi Komunal i Ferizajt ka miratuar një vendim ku e parashë pikrisht të obor që po flasim ne për parking publik. Zoti Aliu, ka pasur pas këtij vendimi pati reagime të ashpra nga opozita dhe kundër reagime nga opozita. Edhe njëherë, pse keni pa të arsyeshme që kjo parcel të bëhet dhe ti destinohet ndërmarjes ambienti për të shfrytzuar si parking? Fëllimisht përshëndetje për ju, për ju që jeni këtu në prezant edhe për teleshikusit. E vërteta është që ajo pjesë, ajo parcel në kod ndryshme, të pushteteve ndryshme, është trajtuar në forma ndryshme. Dhe veprimi juni fundit është pasoj pikërisht e këti trajtime që është bërë në për këtë faza. Në kohën kur ka qeveris për dëkëja në dherin 2013, vizioni i atërshëm i qeveris ka qenë që pikërisht me mbet ashtu si ka qenë, me mbet qerdhe, me atë gjelbërim dhe me trajtu në formën matë mirë të mundshme në këtë drejtim. Duhet me posë parasysh edhe në atë ku ka qenë ideja dhe ka qenë edhe shpalt të ndirë edhe për ndërtimin e spitalit, dhe më konë ka qenë si vizion që spitali si tërsi mu largu prej kësoj hapsire me qëllimin e vetëm që të kryohet hapsira të gjelbërta sa më tepër. Fatkesia ka qenë këtë pjesën e dytë të qeverisës farqa 2013-2017, qeveria cila e ka trajtu komplet ndryshe, me një vizion krejtësisht ndryshe për aso që e kemi posë na. Qëllimi ty në ka qenë për me shëndru këtë pjesë si pjesë shumë e mirë e qytetit për ndërtimet larta. Edhe tash është fati mirë i yni, mund themi i qytetarve që kemi fitu na prapë pushtetin edhe potentojmë. Faktikisht e kemi marrë vendimet dhe kemi bërë hapa që kjo hapsirë më trajtu ndryshe. E para, spitali ka më ndërtu, është ndërtim e sipër dhe për 2 vite besë që spitali duhet më largu. Jemi të tentu me gjithë hapsirë të rej për ambulantën, që besoj si vjetë në qëtë vetë veç e vendusëm për me gjithë hapsirën për me largu komplet që këmë fëmë për e aty. Edhe pjesa e qirtës tash që është, një pjesë cilës, në pjesën ku është kjo pjesa e pensionistëve, do të marrim për infrastrukturë, edhe këtë kjo tërsi, si tërsi do të trajtohet si park, nëse mund të aqyë veç me një fjallë park. Jo vetëm në të kuptimin e parkot për me posë përshimuarë, me posë vend ku përshujnë të rritë ose të rejetë dhe plest, po ka me qenë taman e pëllëzume, e rëgullume si pjesë, si parki qytetit. E si parashijet parkingu pastaj? Parkingu është vendimi parkashë, mune në mujmë të flasim gjithë shka, mund të akuzim gjithë shka, mund të t'i përdurim edhe kuvendin edhe në folturin e kuvendit, po edhe këtu edhe debatet publike. Një po flasim për një vendim, po kjo është një vendim i përkashëm, këtë vendim mënë më konë për 6 muaj. Po drunjët të prehen përkosisht? Jo, kush po thot që kanë më prehen drunjët? Po si do të vendosin veturat, si do të parkon atë? Kjo është parking shumë i thjesht, me kushtet minimale që mënë më i plëcu një parking. A ka parek për të po? Unë shpresoj që ne të bëhem gati për veprime të ardhshme më shpejt, edhe më shëndrua ashtu çka kemi pasur parasysh. Vendimi, duhet me pasur parasysh, është vendim jo vetëm i përkohshëm se s'kemi pasur çka më bën asoj pjese, po është që ajo pjesë është tu keq përdor. Është e keq përdor, është zonë. Ju mund ta quni pa aftësi qeverisë, mund të thonë gjithçka, po nuk i mekanizëm të plot, nuk i mundësi potenciale në të kuptimin edhe materiale, nuk i ki formën për me bërë që na mi menagju komplet hapsirat publike në mjë që me qenë të knaqër. Në atësimit knaqër në tash edhe me kompanin që ja kemi edhon, sepse dhe ja ka shumë pjesë qytetit hapsira publike, gjelbërimit e këtët përmendurët e dëshmurë dhe përmimi në bërë, për sot i kry mirë. Po tash në zdo të më dërëzu para këti faktit. S'kime mujtë ndoshta me kontrolu mirë gjatë këti vitit, po kjo s'do të thot që duhet më dërzu dhe me thonë dhe ta përmëndoj. Po, sa për fillim, zotë i Aliti, ju patët me një hera ditë në kuvend një reagim kundër t'i vendimi, cila në fakt ishte arsua, pse reaguat?
pse kundërshtoni vendimin? Sipas faleminderit për ftesën, gjithashtu edhe përshëndes panelistët dhe gjithë teleshikuesit që na përcjellin përmes ekranit juaj. Pra, me sjelljen e këtij vendimi në seancën e kaluar të Kuvendit Komunal, ne si lëvizje vetëvendosje kemi votuar kundër dhe nuk e kemi përkrahur si propozim, duke dhënë edhe arsyet së pari ligjore, për shkak se ne kemi vlerësuar që në tri aspekte ky vendim nuk është dashur që të kalojë në seancën e kaluar. Do të thotë në aspektin ligjor janë thirrur në ligjin për dhënien në shfrytëzim të pronës komunale, ndërsa me vendimin final që kanë marrë në seancën e kaluar do të thotë pikërisht të shkel ky ligj, për shkak se dhënia e pronës komunale në shfrytëzim rregullohet sipas këtij ligji dhe rregullores 23/2013 e Qeverisë së Republikës së Kosovës, ku specifikohen procedurat e dhënjes pronës komunale në shfrytëzim. Do të thotë kanë të drejtë të marrin pjesë edhe personat fizik dhe juridik në një ankan të hapur publik, që komuna është dashur që ta bëjë shpalljen publike në gazetën zyrtare, në një media lokale, do thotë në faqen zyrtare të komunës, dhe të jeti hapur 15 mënyrë që të gjithë personat fizik dhe juridik të kanë mundësi të marrin pjesë dhe të konkurojnë që ta marrin në shfrytëzim atë parcel. Do të thotë ky kriter nuk është respektu dhe ju është dhënë drejt për drejt një kompanie publike pa u zhvilluar do thotë procedurat e konkurimit, që do thotë që është totalisht në kundërshtim me këtë ligj. Gjithashtu parashihet, si mos të ju marr shumë kohë me nenet që sipas këtij ligji që specifikohen të gjitha procedurat që duhet të ndiqen deri në dhënien të pronës komunale në shfrytëzim, qoftë edhe për një vit, për shkak se vendimin që kam pa që është publikuar në webfaqen e Komunës Ferizajt është një vendim që thotë për 11 muaj që jepet në shfrytëzim kompanisë publike, ndërsa Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal, e cila është përgjegjëse për vlerësimin e ligjshmërisë të akteve juridike të komunave, nuk e ka publikuar fare në website-in e saj shqyrtimin e ligjshmërisë të këtij vendimi. Çka konsiderojmë se në një farë forme ministria e konsideron të jashtëligjshëm, mirë po kemi pa që shpesh herë vendimet që merr Kuvendi Komunal me interferencat politike edhe ministria hesht ndaj këtyre parregullësive dhe e shfrytëzojnë në një farë forme një rregullore e qeverisë Kosovës që është hesht jashtë pranim dhe si të kalon 15 ditë me protokolimin në zyrën e protokollit ministrisë, ai vendim hen vuçi vetvetiu. Çka do të thotë se bara nuk e merr kurkosh as ministria as komuna. Çka konsiderojmë se është shkel ky ligj dhe nuk mund të jepet prona komunale drejt për drejt ose person fizik ose juridik, por duhet të shpallet në ankant 15 dhe të kenë të drejtë secili të konkurrojë, të caktohet çmimi fillestar dhe ai person fizik ose juridik që jep çmimin më të lartë për marrën shfrytëzim të asaj prone, ai edhe do të shpallet fitues, që është një komision që i vlerëson ato oferta. Do të thotë në aspektin tjetër ekologjik dhe mjedisor, e patë edhe ju që është i vetmi vend i gjelbruar në pjesën urbane të qytetit Ferizaj, ku shihet që gjitha pjesa tjetër është beton dhe asfalt, do thot është e vetmja oazë e gjelbërt në pjesën urbane të qytetit dhe kjo pjesë po synohet, do thot me këtë logjik, që të betonizohet dhe kjo aq më keq që ndodhet mu afër qendrës së mjekësisë familjare dhe spitalit aktual, që do thot që po i sjellin vetura dhe gazrat mu të pacientët që kërkojnë shërim në spital dhe në qendrën e mjekësisë familjare. Gjithashtu aspekti i tretë është arsyeshmëria e investimit, do të thotë kthimi i investimeve. Dihet që përgatitja e atij terreni për të shfrytzuar si parking minimumi kushton një llogari thjesht që ka mbaj 40 deri 50 mijë euro investime për të përgatitur për të shfrytzuar për parking. Nuk di kompania publike di që është në kolaps, nuk e ka mundësinë edhe potencialin financiar që të investojë dhe të përgatisë këtë terren. Do të bie kjo borë prapë për mi komunën, që edhe të investojë edhe 50 mijë euro aty që ta përgatisë këtë hapësirë, do të thotë ta bëj me zhavar, mënyrë që ta ketë pastaj në shfrytëzim për 11 muaj, që do të thotë se të hyrat që
mund të realizoj për 11 muaj absolut nuk e rrok logjika që thonë nuk e kap logjika ekonomike që të investohet dikun 50 mijëra që katrohet në mjedis i pastër dhe pas 11 muajve të kthehet prapë në pronësi komunësferizare. Zotë Mustafa, atë ndoshta është mirë më përgjigjet që mos më mbledh krejt. Po edhe kena shkruar me javën fjalën e të tjerëve mos më hub kohë. Po ndoshta më mirë është më përgjigjet se sa unë këtë që kena për më sharu. Patjetër. Domthonë, e para sa ta marrim fjalën në rendin e parë. Do të edhe në vjetin po duhet me ditë gjithë që ligje për tonën shfrytëzim ka ndryshu. Është ndryshu, është në fuqi për i prillit të këti viti. E para, dyta, këto procedura nuk janë për deri në një vetë. E para, e dyta, ju duhet me pas parasysh që kompanitë se sidhës ja kime dhonë, është kompanija jona, na imi aksionar, është komuna. Ju keni me regullit të ndrejnë, në? Jo, dëgjë, dhe më dhonë, na nuk imi t'ja dhonë një kompanije t'jashtme, është në brenda ligjit. Na imi t'ja dhonë vetës, imi t'ja dhonë qëtë parcel me shfrytëzu 6 muaj, 7 muaj një kompani cëtën e kemi kriju na. Imi aksionar të drejt për drejt na, si komun. Dhe mund edhe kjo është një element shumë me rëndzi për me ditë. Është subjekt juridik? Është subjekt juridik, po është kompani, shoqëri aksionore na jena, na kemi formu. Po na kemi formu, po s'ko lidhje për atë mund. Na nuk mi me trajtu t'ash kompani si t'hujen. E para, dyta, jo du me ditë vishë edhe diçka që kena përmen 1 milion herë. Me plan zhvillimur komunal, ajo hapsir është parking ndërtoksor. Parkingu në të kësorë, të cilën e kanë votu edhe këta, edhe na, edhe ata, është që aje më bon parkingu në të kësorë dhe kur bon parkingu në të kësorë, prishën krejtë, s'ho gjelë bremo. Na imi të tentu, na imi të tentu për me rujtë. Edhe unë besë që kemi me rujtë. Nëse se në rujmë si tërsi, komplet, një pjesë të madhe kemi me, për mes hartave zonale tash, jam të tentu që një pjesë me trajtu që si për infrastrukturë, pjesën me përdur si parë, në qëfë se unë e di që profesori ka me pos vretje, sepse një pem 100 vjeqare është problem tash me bo një pem tjetër. Po, me gjithat, na jemi të tentu si pasoj e vendimeve të gabushme, të qeverisë, skalume, për me rujtë ato që është ma e mirë. Dhe ndër të tjera, ajo më thelpsoria që është, zoti Mustafa vjen edhe si background nga një zavendës ministri arsimit edhe keni përvoj edhe në arsim, thjeshtu ka pas shumë polemika kur u largu qerdhja më vjetër e qytetit në këtë vend ku ishin mësuar prindrit tashmë, ka pasur ankesa edhe nga prindrit që nuk kanë qerdhe afër, thjesht në bazë të ligjit edhe aty shkruan që 0.3 metra për kokë banore tokave komunale duhet mu kanë hapsir për qerdhe, thjesht banorët e qytetit të kësaj zone kanë mungesë dhe është shkelje ligje. Si e vlerësoni këtë? Edhe partia jote thjesht ka gjithmonë ka pasi premtim që qedhja duhet vendoset pikrisht aty ku ka qenë. E para ka kohë që Ferizaj ka fillu të qëndrohet një qytet paradokse. Do me thonë kohën kër flasmi për Gjelbrem, zvoglim hapsira Gjelbruse. E marmi, Lulli është vetë drejtori urbanizmi dhe e disë të cilë është modeli i ndërtimeve që ndodhë Ferizaj, ku edhe 100% i shfrytëzojnë hapsirat afarisë të ndryshëm, investitorët të ndryshëm, dhe asë që me ndohet që të ketë Gjelbrem. Ose, po e parafrazajat kryetarë në partijës legendare që kanë qenë në Kosovë, që u shuaja partija, kur thështë e ne do të bëjmë Gjelbrem horizontal. Fillimisht, pastaj e ndroj tha jo, tha Gjelbrem vertikal, për asyjë se s'ke milion hapsira, dhe pastaj do të fillu na me ingjyros ndërtesat që duken të gjelbruara. Kështu që premtohen qerdhe, mbyllën qerdhet, zvoglohen hapsirat, premtohen parë që Gjelbrime prapë këto hapsira zvoglohen, e kanë sillë një situatë ku besoni është bërë shumë vështirë me qenë edhe këshiltar komunal në kuvendin e komunës Ferizajt, për arsye se ti ishe kolegët të cilët e din saktësisht që me diso votime të tyre shkelet ligji dhe ata prapë bon lodër e sponsorizuesve të një propozimi, qoftë një drejtore apo qoftë të kryetarit të komunës, dhe pastaj jemi ballafaqu me ato rastet kur po thuaj çdo dytin vendim të që e kemi marrë në asamble e komunale, ministrit e lindjes e kanë kthy. E kanë kthy dhe unë edhe në asamble e kam deklaruar, kam thonë, edhe neve anëtarëve të asamblesë do të na ardhë pak i noti, pse dikush po na i kthen vendimet, sepse po nuk kuptohet që ata të cilët po votojnë pra, po dolin që janë padijshëm. Se ndryshe nuk mundet më të përsërit i njëjti gabim disa herë. E din Luli kur kemi diskutuar pa ta kërku vetëm 3 ditë për varreza. 3 ditë nuk i shtynë. Te paraqit gjendjen super urgjente. E paraqitën çaj alarmante, çaj urgjente, ata tani u dash me muj të tërë të shkojnë, edhe ende nuk e di tash a ka fillu të bëhet varrimi i të vdekurve pas 6-7 muajve sa.
Në rastin konkret, unë edhe në asamble kam deklaru shumë qartë. Unë do të votoj kundër. Për arsye se, Luli thëtë, kompania ambienti është e jona. Absolutisht pajtuam. Por, në jetën praktike, për so ka obligim prindin dhe i fëmijut, po aq ka obligim edhe fëmijun dhe i prindit. Në këtë rast, për so ka komuna e Ferizojt, si themeluse ambientit, obligime, ligjore dhe morale, që me mbajt gjallë këtë kompani, pa që obligime ka dhe kjo kompani me ju përgjigj nësë asë gjë tjetë spoku të raportoj një herën vetë që kërkon edhe ligji për ndërmarje publike, që kërkon edhe plani legislativ që e kemi posë në kuvendin komunal të Ferizojt, ko është para po që derin muin prill, vesh të kemi një seancë ku do të raportojnë kompanit publike. Pra, pse dohet, unë si këshiltor komunal, dëvëtoj që të ndohet edhe një hapësir tjetër shtese komunës, po flasë një vetëm në aspektin ekonomik, pa një këtë aspektin tash drejtave qytetarve që për ju shkiljën e, sidomos kategoria me rezikun këtë ras që janë fëmijët. Por pse dohet unë dëvëtoj pra një kompanije ku aksionarët e soj asnjëherë nuk kanë raportu në se cila është gjendja këtë kompani në asambli komunale. Pra ta dimja cilë është afarizmi. Nëse do të gjithmonë që komuna e Ferizojt mendoj me imboj gjallë këtu, atë pse egzistoj menajmenti atyre kompanive? Na i kemi posë 2-3 hapsira ku e kemi ndimu këtë. Dhe që ka ndodhë thash? Ja e pëti një hapsirë publike qytetarit, këtë kompani qytetari pagun të atime, dhe tash detyrohet e për parkingje me pagu, pra dy herë qytetari detyrohet me pagu. Në Ferizaj janë shkelur apo thuaj të gjitha rregullat të cilat ju i përmendët, që i parashojnë ligjet në fuqi, se cilat do t'jetë hapsira, qoftë në qerdhe, po qoftë edhe hapsirat që kanë bëjnë me gjelbrimin. Unë për një vjetë e gjysë nuk e di so metra katror hapsire gjelbrune ushtu në Ferizaj. Unë nuk e di, ndoshta ka posë, po që nuk e di. Nuk mjafton vetëm ditën e tokës me dolë kryetari, me drejtorat, me mbjell kanipe. Se është e pa mjaftushme aja. Është e pa mjaftushme në asot të shëndrojnë Ferizojnë qytet betonit. Kush do e di që sot Ferizoj është shëndrujnë qytet betonit dhe qytet i gërmadhave të rrugve. Rrugët janë bo gërmadha. Ndërtesat i ki, që e tha, një komentu se po është dikun kështon, e falendrojnë atë pushtet dhe këtë pushtet, se ashtu na i kanë mundësu më ndërtu ndërtesat a që as verës hi as më në rrukur, djelis më në rrukur, po kemi hi e gjithmonë. Pra, derin këtë form, është degradu kjo qështje. Deklarohet edhe të bëhet arsyetimi, sikur seancën e fundit, njëra për arsyetimeve, cila ka qenë? Po keq përdoret ajo hapësirë. Edhe çfarë do të thotë kjo? Do të thonë, pushteti me këtë institucionet që i ka, me policinë, me institucionet tjera, dorëzohet para një grupi trive që mund të keq përdoren ato hapësira. A vetë kjo nuk qëndron si arsye, po mundohen me lutje me këtë Që të tregoni ju çort, cilën do të qëllimi që e pasum. Ti po e ban arsyetimin, edhe unë dola me nëjë. Po të më shifët, pra pa kinë se kesh përdorimeve që për bëhat hapsirës, strategjit për me bëhë bëvaki edhe 4-500 tjerë me ishti me kontrata në vejpër dhe prapë tani me posë komuna për obligim me imbojt ata, për menaj që nuk është në regullë. Pra vetëm thujë, për mishë të dhe 500 vitë. Për t'ja dhe në fjallin profesorit që e kemi lojnë shumë kjaqë. Për vetëm edhe në... Do të debatojnë shumë alirë, kushtë të nëja hapsirë, në gjendin që është, më adaptu si park, qoftë provizor, para se me ordha i më realizua i ploni që është, se so që kom ju ofru kompanisë ambienti. Dhe nëse na, më mirë është me indo 5.000, 10.000, 20.000 euro si kuvendi komunës, për me reaktivizuat park, se so tash, për ja vafrujmi që thajnë veri gozrat, për ja vafrujmi të spitali, për ja vafrujmi të shtëpia të shtëpia shëndetit, për ja vafrujmë aty në fëmijëve, aty në lagjeve që janë aty, ku kanë filluar dhe aty ndërtimi i lartë. Kush ka garancion që mas një më të mujve, kur ti skadon kontrata, ose kjo marveshje me komunën që do të votohet prapë në asambli? Pa, në kushtës.
Mirë. Zotri Veçiri, ju me studentët e ju keni bërë madje dhe lumtime të shumta, shumë analiza sa i përket çështjeve mjedisore, po flasim për një obor që e përfshin domethënë mjedisin, i vetmi vend i gjelbër në Ferizaj, spaku në qendër të qytetit, në zemër të qytetit. Si po vlerësoni ju këtë hap? Para së gjithash të flasësh për mjedisin pa shifra dhe për çështjen urbanistike pa shifra, domethënë prova. Të gjitha këtu do të dokumentohet me shifra. Shiqoni, çështja mjedisore prej pas luftës e teknina është shëndru në çështje politike. Dhe njerëzit, pikë spari me mjedisin, janë marë me veprime politike. Nëse përcjellim historikun e kësaj parcele, në të cilën është vendosur, është destinume tani si parking i përkoshëm, kështu është tonë, degradimi i kësaj hapsire, mjedisore ka fillu nga pushteti sërbë, kur në një moment vendosin të ndërtojnë ndërtesën e pensionarëve. Dhe më thonë, qysh atëherë ka fillu degradimi i kësaj. Kjo qërë, pomenoj, kjo parki qytetit i takon zonës urbanistike një, do më thonë qendrës së qytetit. Qendra e qytetit është qendra me numër matë malë të frekuentimit të mjetëve të komunikacionit. Kjo zonë ka numërin matë malë të shkollave si ndosë të mjedisit. Kjo pjesë e gjelbrimit qytetit ka qenë e vetëmja. U tha se këtu unë para vetit kam hartën zonale të komunës. Edhe kjo zonë është, kështu është precizu që dhe të ketë parking, shëndetësie, tjera, tjera. Ndërsa, në planin regullus urban të vitit 2011, me shifër kjo, është e parapame që të jetë park i qytetit, zhvillimi shkollave, një pjesë ndërtim të lartë. Aja pjesa në kantë, në qashë ku është edhe autoshkolla. Për ndërtim të lartë, kështu ka qenë destinimi i harta, që këtë harte mune e kam. Këtë zonë, në këtë zonë, i kemi parafërsisht të regjistruar vetëm këtë zonë urbanistike, i kemi ofër 6.000 kere. Tu mos logarit automjetet tjera, të natyres transportuese tjera. Kjo zonë ndostet me 37.44 kg CO2 për meter kub në orë. Dhe qëfar do të kishtë ndimuar nësa aty do të qëndronin punjit dhe gjelbrime? Rujtja e mjedisit është obligimit gjithë qytetarëve. Unë të pranjeshmet dhe kështu sinqerisht për ju thamë, kisha apelu që mos të politizojnë qashtjen e mjedisit. Ti qasën në mënyrë ma të thotë. Shqyqoni, ne në Ferizaj po e marë një krasim. Prishtina është qyteti ma ndohtun në Evropë në grupin e 3-4 qyteteve. Po Prishtina e ka posë të njëtit ndohtës termoelektronat gjithmonë kanë punu. Mirë po, pse është bon kjo? është bon nga ngulfatja urbanistike, nga ndërtimet e larta, zvoglimi i mundësisë së qarkullimit të mikroklimës. Të njëjtën problematik do të na përcillet edhe në Ferizaj. Këte për shembull e kemi te lagja e re, konkretisht te lagja e re. Ndërtimet shumë të larta, zvoglimi i mundësisë së qarkullimit të mikroklimës, shtimi i ndotjes. Shiqoni, edhe diçka për drejtorin, drejtorin thotë se ne ja kemi dhonë në frëzim për kompanisë për 11 muaj. Drejtorin,
ka pas projekt dhe plan për rehabilitimin mjedisor të parcelës që me ligj është e obliguar kompania ta ketë. Nëse e ka marrë ose ja keni dhënë, paraprakisht është dashtë të ketë projekt, plan për rehabilitim pas 11 muajve çka. E jam i bindur, fal, vetëm edhe këtë fjali. Jam i bindur se nuk e ka. Jo më sforrit të më kom të bëzuhu që kena fitur nga. Për tham, ju me humor, po për tham, shtu pash të mamë se më ndoj kështu. Edhe... Këna pisu ja, më janë që dhe? Po, edhe ty je, edhe profes, edhe profesore. Unë nuk... Pavote jam. Unë të më nga shpëtu diqka, qka mujmë mës me dit, edhe mujmë me gabu në rukëtim e sipër. Gabimet janë njerëzore. Po, jo du të me pasë parasysh që nda qëllimi jo në shumë... Unë keqë këtu shka përthoni jo, keti nga frekuensat njëta. Po. Projekti ju unë, për qëtë pjesë, është qësh përthoni jo. Edhe qëfar do debate që të flasëm, rrëth qësoj që është e për mu është i shtertë. Sepse ju përthoni me bo qësh në të doshtë na me bo. Edhe është fati mirë që na s'kan fitu ata, po kemi fitu na. Zupja Lio, në falë që po ndërmy, sepse jo keni thënë, sa po e thatë në fillim të fjalisë tënde, e thatë që ne kemi pasur, sa ishim opozit, kemi pasur vizion që aty të qëndroj të qërëja. Shtu e thotë edhe digje, sepse nuk përqërëja. Edhe profesurit, edhe juve pjotham edhe këtë në dëve, që ju dhe me di që dokumentet e planifikimit, krej që të shka pjotët profa, është doshtë mi thonë, kër është para miratimit planisht vëdhe mërë komunal, o kërju aja punë, o kërju, na muna me bo fjallë, në të gjeni, Po mbje shumë keqë me theksuni që nëherë. Ju do të me qenë vetëdijshëm, do të me ngrit nivelin e juve qytetarë, për e thamë edhe juve në prezident, po edhe qytetarëve, ku mbo ftesa 100.000 herë qytetarë me qenë aktiv në momentet kur të miratuhën dokumentet e planifikimit. Sepse as drejtori, as kryetori nuk është zëtë. A i keni dëgjuar ankesat dhe kërkesat e familjeve, prindrëve, para se ta bëni një gjithë të tilë, zotë për një? Përgjithësi, ata që po vinë. E patë marë para se shkërkesin ambientit. Dje ose par dje e patëm kopin. Konizën a fatë me zbëjë buqetiturë. Po sa njës ka nërë? Pse? Ju e dini backgroundin e kësa historie, zotë e alio. E dini sa ankesa kam pasur prindrit për qërë. Sa i përket mjedisit. Unë po thamë që në konizën a fatë me zbëjë buqeturë. E kumë fut me kod, me buqet është pak. E kumë fut kodin që në për të gjithë fshatrat e qytetit, e ferizet, fshatrat e ferizajt, me gjithë hapsira publike, të cilat janë prënë e komunës, për mi pëllëzu. Ju mi po porqet se veç porqet në të kuptime për me dole dhe me pëshu, po mi pëllëzu. Unë në kujtoj se në sesilin fshat të qytetit, ferizajt, ka mund ti më gjithë 2 hektar, 3 hektar, 4 hektar. Këtu që pjetojnë këta, këtu janë idealizëm. Dhe gjani, unë e shumë pak ku më thu, unë e shumë pak ku më thu, po na për qytetit, ndërtime, të në kundërtuat, gjelbrimi është minimal. Nuk mund është ti me kompenzu këtë dam me bari edhe me tokë në qendër qytetit. Po, mos ta largojmë atë që është, zotë Vjali. Po, prandaj do gjëna. Na do të kriju. Jo, që do të shajë bombë ikën atë gjuhë në 100 herë. Po, është po më na. Jo vetëm po nikoloni, mos po nikoloni. Po, i kanë disa argumente të tjera, urna po. Po, tjetër. Po. Jo këtë të thonë ato që kemi me bona. Do të zgjuhë diçka me shkapë. Me gjithë respektin. Ju keni shkputje nga plani rregullues urban. Shkputje operov. O shkput, për një të rëjtë të nëllë të organizoj. Unë përthëm përëndaj përthëm shqyë që qështë që është e medisore nuk nënkupton reagimin për 11 muaj. Absolutisht. Kjo është reagim a fatë gjatë. Në qëfatë. Dhe degradimi nëse bëhët për një periud bukën gjatë. Andaj, unë brengën e kam që... Po më su brengën të prof, se përshë dhe po thamune. Dhe në frekuensat njëta. S'kisha bo është marat nuk i thunë. Nuk mundim me qenë në frekuensat të njëta, kur degradurë që kemë një ditë... Edhe 2 hektarë këna mishtu që aty këpat këna me bo. Unë që të përta, po du më thonë. Ka më jekë spitali, ka më jekë abononta, këtë ka më konë gjelëbërim. Këtë ka më konë gjelëbërim. Po, pa tjetër, se është ingriti shumë temët dhe thotë që ne s'kemi qare dhe po ndëlidh me ata që i tha drejtori, përshkak se është një person kontravers, është një person kontravers që i ndronë qëndrimet seher të del para media. Dhe thotë, brenda këti
10 minutë që debatet kë disa herë bien kundërshtim me vetë vetën sukur që ka familjare nëse kam interesa familjare ti ki personale i ndërruar drejtor zoti Aliti të lutem veç për çështjen unë se ndërhyjna edhe pse fat pa vërtetë unë nuk ndërhyjna asnjëherë ose konstruktive edhe pse fat pa vërtetë unë ndërhyjna kjo që dëshë ndihmë edhe kundërshtojmë atë kjo rrugë është tash me lejon të votin në debatin e çështës Ti mos lejo me fy. Ti mos lejo me fy. E jo kjo çekaç. Kjo qeveri e ka treguar që nga fillimi që është. Të hyjmë në binar të tepër. Po, është qeveri pa vizion. Është qeveri pa vizion për shkak se shpeshherë vendimet kanë qenë kontraverze dhe kanë qenë ad hoc. Do të thotë pa plane, pa projekte, në kundërshtim me dokumentet e planifikimit, në kundërshtim me zhvillimin e qytetit, kundërshtim me kërkesat e qytetarëve. Gjitha projektet kapitale, gjitha projektet kapitale madhore që janë komunë e Ferizajt janë kundërshtim me gjitha dokumentet e planifikimit. E kom thonë disa herë. E kom thonë disa herë dhe këta janë mësu që me shkel ligjen edhe gjatë gjithë kohës ligjen veç në gojë e majnë. Mirë po, janë shkelset më të mëdhajt ligjet që deri më tani se kanë respektu asnjë dokument, asnjë ligjë. Edhe ky vendim, si që thash, është në kundërshtim me ligjin që ja thash ligji i ri 06-092, është ligji i ri për dhënien e pronës komunale në shfrytëzim, që pak dallon nga ligji i vjetër, mirë po specifikohet, jo, i ndërruam, unë kam qenë grupin punus, kur kam qenë drejtori i zhvillimit ekonomik edhe vetë kam kontribuar në këtë draftim të ligjit, kështu që gjitha, po unë jam kontribus i QD ligjit, zotëri, kështu që te mos më thuj mu se unë jam kontribus, jo që se kumë lexu, po unë kam gesht dhe kam dorë këto, kështu që edhe procedurat për dhënje në një vjetë, nuk e lejojnë kuvendin komunal dhe kryetorin e komunës që të ndjejë këto procedura për dhënje në shfrytëzim. Prap duhet ndiqen gjitha procedurat, çka janë shkel. Ndërsa, është tregu që s'kanë vizion edhe munges vazhdimësis planëve të projekteve urbane, kemi parë disa herë. Vetë, kjo qeveri është, njëta qeveri e PDK-s është, që kanë marë vendim për ndreqen e parkut mas postës, sot për njëta qeveri e rënën, e shkatron për publike. E njëta qeveri është që ka marrë vendim për vendosin e semaforve, sot e njëta qeveri së që otë do të shkatrojnë. Beshë kështë me projekte të tjera të flasim për që është konkrete. Kjo ndërlidhet edhe me projekte në nënkalimit e grupës, që me marrjen e kësaj parcele për shëndrimin në parking, të ndohet që të rënohet edhe shtëpia penzionerve, mënyrë që të është vendoset rreth rotullimi në pjesën e këti parku, mënyrë që ta fitojnë hapsirë për shkak se nuk është planifiku me ko, nuk ka egzistu plan për atë nënkalem dhe tash janë paraqit pengesat dhe dojnë me kamuflu këtë vendem për marjen e kësaj parcele për parking, mënyrë që ta shfrytëzojnë për regullimin e hyrjes se nënkalimit që del në rrugën Ahmet Kaçiko. Sko kamuflim? Kjo është vresh e ndreqë. Kjo qeveri është mëse njoftën për qytetarët që është prish e ndreqë, se sot ndreqë njësër prish. Do të thot me parane taksa paguzve të qytetit Ferizajt dhe asë një përgjithsi nuk ka. Asë njerë s'ka organizu debate publike për këto projekte që prejekin bashkë zonën urbane, qytetit, zonën e qytetit. E ka edhe diska atë një gjithë lutem. Se unë i mora shenimet që i tha drejtore dhe pjo përgjishëm në ata që i tha. Kjo më mërë për më përgjithë, s'ka thoni ju. Sëpse, investime kapital në qendrë mjekësis familjare dhe në spital, vetëm sa u përfundu një projekt investime kapital në spital, ndërsa drejtori sot në thosë se do t'i rënojmë dhe do t'i zhvendosim tjetër konë. Për atë po thamë që është qeveri prishëndreq edhe është vizion i prishëndreq. Na kemi vizion, nuk jena ashtu që përgjithë. Nësë një dokument planifikimin nuk ka që të zhvendosit qendrë mjekësis familjare. Pse atëherë... Sa lidhë kjo me përfitimet e projektit bashkimit qytetet? O, ndëgjë, o thashtë... Logikisht, do sa mund të mendojmë. Këta mujmë e folë, shka do dhe dëmonë në gjumë ashtë prej turit. Në plasë me fakte, jo shka do. Kemi me morë, jemi në besedime me pensionistat. Ju du të me dini diçka që shëqota pensionistve e ka fitu të drejtën e prunës. O është, su ku me thonë, privat, nuk është e komunës. Ne jemi të negociu me ta, kushtimisht, në të kuptimin që me gjithë hapsirë të re, mi janë ndërtu objektin e ri, që këtë hapsirë na me shfrytëzu për qëllimet të infrastrukturës. E tash, që këtë qëllimi infrastrukturës, a i pëlqen verit, a i pëlqen vetë vendosjes, a si pëlqen për neve, është shumë pak rëndësishme sepse na jemi të punu. Ku është ideja me të qëllimet? Ideja është e krijimit të hapsirëve, do më thonë, plëcimi projektet të bashkimit qytetit,
i cili do të thonë që lidhet me atë çfarë. Po lidhet, por normalisht lidhet. Na simi të punosh shpoçëm. Edhe i kemi thonë, o asimi të mshef. Do të thonë nuk çka ideja vetëm për të ndihmuar ta zëm ndërmarrjes ambiente. Mos po kështu ajo. Dëgjoj. Na simi të desh këtë hap se kemi marrë, kjo hapi përkohshëm për atë që nuk e di pse po përzini. Kjo është një diçka që kam zgjat 5 muaj 6 muaj. Vizioni jon është me jetë kështu çotën e pensionistëve. Me zgjat hyrjen e nënkalimit, me bënë rreth rrotullim i cili e lidh rrugën e Popeja Jezerës, rrugën e Pleshinës, rrugën me Tinova. Domthonë ju me Tinova po Tinova. Po. Domthonë me lidh Uran Tinova, mfalni. Uran Tinova. Edhe kam qenë pjesa më e mirë që kam u bë infrastrukturore. Unë kam thonë edhe na kemi guxim. Na nuk e kemi dorë derisa ankuën këta. Na duhet me pos guxim për mi morë këta hapa. Asnjë lëz nuk shkelet. Asnjë lëz nuk i kemi jemi të shkelë. Absolut, asko kamuflim. Kush e bën parimet, kërkesat e qytetarëve, kërkesat e qytetarëve janë, dëgjo. Me dokumentet e reja, ligjet kanë ndryshuar, në të përcjellën vjet këtë ligjet. Nuk ka më domosdoshmërisht mucaftuni çerdhësh këtu. Kemi pas çef, edhe këtë zonë. Edhe sot kam çef. Duke shkëlqyer ligjet për këtë zonë. Edhe sot kam çef me posirdhë, edhe ndoshta për mi pjesë e portut mund të më kanë të çerdhja, që nuk mund të më kanë me kanë diçka që është strike. Na i ndryshojmë idet, na nuk jemi konservativ. Në projekt edhe një ide. Çfarë kjo më çmë butovakia juna më thon ka filluar projekti i qytetit, bashkimi i qytetit edhe nuk ka më posë ndryshim. Kjo ka më ndryshuar brenda Mustafa. Absolutisht. Zoti Mustafa. Po mirë. E kërkuat fjalën. Është hipokrizi. Lole Pora. Më vjen që pushtet po tenton për më na paraqit neve se ku shumë tendencioz, po ku po flas për veti. Në çdo vendim që e merr pushteti, njëjt po bën edhe njëjt më na më bën në raport me Juve, kështu që kjo nuk i kontribon debatit. Personalisht sot para se më ardh në debat, kam kontaktuar dikën prej menaxherëve të kësaj kompanie dhe thash, a keni projekt, çka keni më bë aty? A keni para llogari sokun më ju kushtu? Tha ju. Domethënë, dëgjoj. Nuk po ju në kompaninë. Jo, di pse është. Nëse s'kan projektet atë s'kan fillu. Tash tregoj pse. Ata kanë marrë lejet tonë të televizimit. Tash tregoj pse, sepse kompania. Çfarë aktivitete kanë rënë pas asamblesë? Do të vendim pa për. Lulin, apo më jemi ta përfundoj. Edhe pse po tham korancë. Korancë sepse kur i ka fillu negociata, se shumë që kryetari i komunës mund të fillojë negociata me kompanitë të tilla për këto raste. Kërkesa e parë që u bë aty në OK. Ju po e kërkoni këtë hapsirë publike me e shëndru në parking, cili është projekti ju, qëka keni me bo? A keni bugjet? A s'keni bugjet? Momenti që ti i merë këtë përgjigje që ty t'interesojnë, ti pastaj mund është me e hudhë në asamble për me morë vendim. Pra ata nuk kanë projekt, nuk kanë asë paralogari, soj u kushtan adaptimit ashtë jasë, soj pjesë për me e shëndru në parking. Kjo që është e pora. E dyta, unë nuk po e shok kur kush prej neve që jemi këtu, pas ata që kemi qenë në asamble, që pa e kundërshtojmë planin e madh që e keni për kur të rënohet spitali, kur të rënohet shtëpia shëndetit, që do të bëhet aty ai parku i madh. Na unë e peshtroj pyetjen shumë qartë. A jeni nol me mendu? Këto 19 muaj që piquim kalimtare. A ma me interes për qytetarët do të ishte sikur në këto 19 muaj të adaptohet, pastrohet ajo pjesë dhe shfrytëzohet prej qytetarëve si lloj parku, kishin mujt me lutë edhe fëmia edhe territorit të gjithë. Apo, apo tipot parking. Kjo është ideja. Do të thonë unë po kundërshtoj këto, sa po e shoh edhe prufa, edhe Enveri Gotës na këtu po e themi. Në asamble komunale po mungon ky debat. Po mungon ky debat sepse çdo kundërshtimi, çdo propozimi që bëhet ndaj propozimeve të komunës, më njëherë përhipet karakter tjetër. Sikur çdo kush është me çdo kush kundër një propozimi që e bën njëri prej drejtorëve të komunës Jubre. Nëse ju menoni që e doni ferizojnë, ma shumë se na tjertë këtë e kini gabim. Qysh na nuk guxojnë a me menu, unë e nveri, knejnë ose provës, dikush, që e dojnë a ferizojnë, ma shumë se jo. U menoj që e dojnë a kredi njësaj. E dyta, për këtë qeverisi që ose nuk e quj pushtet, pre mas luftës më nuk ko ndryshin pushteti, ko pushtet demokratik, kemi ndryshim qeverisi, shu që hiqne fjallën prej mendis dhe prej shprejve t'ju e pushtet. Ko qeverisi, ndryshim qeverisje. Për më ndryshu kjo qeverisje, të e di që jam një kontribus bukur i madhë. Sa mirë është pasur. Mas po këtu i kom dërgu edhe një 700 vota i kom deponu në këtë ndryshim që është bo. Që kom mendu që do t'jetë ndryshim pozitiv. Tash, a jam i knoqur me zhvillimet, kjo diçka tjetër. Po vetëm po themi, kuptone edhe na kur i ngrismi diso shqetësime ose kur i bojmë diso kundërshtime. Nuk ka të baj me Lulin, nuk ka të baj me Alin, nuk ka të baj me Asken, ka të baj me qytetarin. Vetë fakti ti po e përmend, e përmendosh me i fajsu, q
qytetar pse nuk vinë në dëgjime publike që i ban komuna. Edhe pse s'vinë, ju të mendoni me nu, sepse kanë humbur besimin juve. Kanë humbur besimin që ju përfillni kërkesat e juve, lol. Se unë jam shumë i sigurt. Lol, po ideja tonë kanë humbur, kanë humbur ideja, ideja është kjo. Lol, nëse dikush e njeh, fal, po vetëm një minutë. Nëse dikush lule njeh një unitet e njeh një unitet më smirti. Se e kemi një jetë të tërë që e kemi kalu bashkë. Sigurisht. Në krejt veprimtarinë, prej studimeve shkollës mes me luftës, periudën e mas luftës. Pra edhe e dim kur kemi shku në dëgjime, ose në debate, ose tribuna, kur kemi qenë na student, pra kur s'kemi qenë aktiv, aktiv politik, kur kemi pos besim që aty del diçka nga i debat, aty ku nuk profilë qytetor, kjo të më kosh qëtësu se mos e merni si argument, merni për kundraze, merni si defekt, edhe tentoni me i bin qytetori që në interes me orë në debat. Unë kur po thamë që jena këtë frekuen... Shkutimisht e ka kur falin sësë oko. Hajde, okej. Okay. Më falj. Se a je këno që ndërme... Po mi gjenë tema të një. Unë pikthejem aspektin mjendisor... Absolutit. Dhe... Dhe... Kësaj. Nga panelistët kisha kërku që qashtet politike në këtë trojez fare mos... Edhe dronjet janë politizuar, fatkeqësisht. Dëgjo. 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 Unë për vete nuk bisedoj në këtë prizë. Nga aspekti politik. Po, ne bisedojmë me çështje teknike, urbanistike dhe mjedisore. Ku është frika nëse aty bëhet parkim, profesor? Shkurtimisht. A do duhet që ata dronje të prehen? Unë për veti, sa e kam përcjell gjendjen, edhe sigurisht një prej qytetarëve që e kam përcjell gjendjen faktike me shifra, më së mirti. Ku është frika? Unë e mbroj këtë ide që në mas pari, kjo hapsirë që është të jetë ashtu që shka qenë park edhe... Kësë është park? Po, ne, e dyta, gjatë veprimeve në drejtori edhe në kuvente tjera, ka shkëputje bre. Mjedisi nuk lejon shkëputje. Nuk njeh 11 mujshin. Është afat i shkurt 11 mujshin nga aspekti mjedisor. Nuk flas nga aspekti politik, nuk flas nga aspekti tjera. Nuk bisedohet për mjedisin për 11 mujshin. Kompania në fjallë, shqyqoni, unë ju thash, qka pas 11 mujve aja kompani? A ka dorëzu projekt që është i obligushëm me lishtë të mbrojtës mjedisit projekt për rehabilitimin e asoj hapsire, sepse aja hapsirë degradohet totalisht. Totalisht. Një, e të gjyta, aja pjesë ka me post koncentrim shumë të malë të ndozëve nga mjetet e komunikacion. Edhe kështu, ju tha shifrat pak ma përpara, që aja pjesë ka 37.44 kg për meter kub në orë ndotje. Gram. Po, që odysh, nuk flasë për ndotë si tjerë, por me rastin e futjes e komunikacionit në të rritet. E dyta, që drejtori sigurisht i ka edhe juve, edhe të pranishmive, ju ka ra kjo. Për shumë, minë herë nën rrugë të asaj, kanë fillu ndërtimet e larta, që edhe matutje ka me vështërsu situatë. Më falni, ka që kishë. Këtë jina frekuensat njëtë, ku që si në të thonë? Po të përgjigjë është të përgjigjë në atë i tu e dhe pasaj. Ndikimin mjedis. Ndikimin mjedis. Krejt këtu shka përthujnë është esak. Me rregull me lehtë që është, na duhet me do parcelën dhe parcela a i plotëson kushtet tash për parkinga, si plotëson kushtet e jep ndikimin mjedis vlerësimin që do me morë ministri. Në qoftë se është e vërtet kjo që po thotë, që unë plotësisht po pajtuna me provon qytetin. Kur pritën gjitha këto matje, gjitha këto analiza? Po është një muaj e gjysmë, dy muaj. Po, jo, nuk po. Fal, a ke po projekt tyne? Jo, keni filluar negociata. Jo, na, dëgjoj, na kemi dhënë parcelën në Kosinë për mbeturina.
është hopi po që duhet me bona me ndo parcelën. Edhe tash për parcelën ndjekën procedurat krejt. Që ministria jep ato a ban, a s'ban dhe çfarë mosa duhet me ndërmorr për më bon që aja parcelë. Ju ende nuk jeni të sigurt që do të kthehet ndihmëria. Që unë po tham, në qoftë se jo ministria, nuk dëgjoj. Jo parcelës po e çit projektet. Vendimi i kuvendit për me ndo parcelën, për këto është i lehtëshëm. Edhe përgjigja vjen e lishme ka marrë. Po si keni ndjekë, si keni ndjekë, si keni ndjekë rrugën. Në qoftë se nuk është dorë, nuk bën me çem parking. Parking. A ka çem duhetive që po thot prufa? Vetëm një pyetje, çem një pyetje. A ka çem kërkesë e kompanisë për me marrë shfrytëzimat hapësir, a ka qenë ofertë që komuna ja ka bë asaj? Për shkak të bashkisë. Nuk e di, nuk e di. Nëse logjikisht është dorë me çem kërkesë e kompanisë. Kur tulesh me bisedu, kur ta shfrytësh kërkesën e tyre, elementi i parë, kushti i parë ja kërkon, ok, ti po e kërkon këtë hapësirë, çka kemi bë? Momenti që ti ki atu, pastaj i sill në asamble komunale. Dhe janë dy tema që na të dish mi rrah. Jo, di pse po thonë. Rrugë zgjelbërimet edhe krijimi për i kushteve për parking. Domthonë janë dy prej problemeve serioze në qytet. Dhe tash, ju s'po pyetni asnjëherë që çfarë plane kena na për parkingin, parkingje ndërtoksore, edhe me zhënu ose me rujt zonat të reja. Ne na do të thotësh për parcelën e fjalës që është me ditë. Po mirë, kjo është nuk të fol për 19 muaj. Po nuk është ideja. Po zotë ja ni të vetë vetë çto edhe për 19 muaj delegatët e kuvendit të komunës fal që kanë votu. Domethënë kanë votu pa e di çka janë të votu. Kjo është ideja, nuk kanë po. Po mungon transparenca për çështjet e cilat po votohen. Na te de kimi kërku hajde seancë me u mbajt me lip transparencë për bashkimin e qytetit. Ju po thoni është objekti më grandioz i qytetit. Po pajtohemi. Po hajde në sjellne. Pse po e kemi po bën debat kombinat? E kemi po. Ju nuk po dëgjoj. Unë jam kshilltor kuvendi komunal. Unë debatoj aty. Unë nuk vin debat publik. Unë debatoj në kuvendin e komunës sepse qytetari mund ka më me vot me vot qytetari me vot ka sjell aty. Prandaj vetëm bënë më transparente në projekte që i parashikoni edhe pastaj shikone apo jo përkromi. Kjo është ideja. Po, faleminderit. Faleminderit se mund mbeta borxh se në far forme akuzoj që kemi votu plan zhvillimor komunal, mirë po unë kam qenë konsistent që nga fillimi deri në fund edhe sot prap jam konsistent dhe qëndroj prap atyre që kam thonë për plan zhvillimor komunal dhe unë e kam kundërshtu me gjitha forcat, me gjitha mënyrat që kam mujt. Do të thotë edhe e kam kundërshtu, e kam kundërshtu dhe se më votu. Po pikërisht Partia Demokratike e Kosovës ja ka mundësu Lidhjes Demokratike të Kosovës me kalu plani zhvillimor komunal. Edhe njërët din që drejtori ka qenë njëtë atë frekuenca, kemi qenë njëtë atë frekuenca kure kemi kundërshtuat plan zhvillimor komunal. Mirë po me ardhjen në pozitë, drejtori të urbanizmet edhe mjedisit ka ndryshu 100%. Sepse unë e respektoj ligjin. Aty ti po kërkon me vepru kundër ligjit. Drejtor, çat shumë që të përmend ligjin, kemi u përball shumë shpejt me ligjin. Po, jetë e pos çaf shumë, po kam të gjithë. Ndërsa pse dallojmë? Pse dallojmë është shumë e vërtetë. Çe pse dallojmë? Për shkak se lëvizja vetëvendosje, këta kanë çikojnë çikojnë. Lëvizja vetëvendosje. Lëvizja vetëvendosje, smirna me personime drejtori. Lëvizja vetëvendosje ka dhe projektin ideor për atë hapësirë, kthimin e qervës të një sistemi zviceran të ndërtimit, do të thotë koti për dhes dhe gjithë hapësira për rreth do të qëndrohet në një park me lodra dhe rekreacion ku do të shfrytëzohet. Kush do pas kërkesa të tilla? Ku do të shfrytëzohet? Në rrugën e pararkivat vetëvendosjes. Ku ka si drejtoria keni pas kërkesa të tilla? Ku do të thashë na kena vizion e ke ndryshe. Ku do të shfrytëzohet? Am lejon drejtori ta çoj deri në fund çato që deshta më thon. Kush do të shfrytëzohet edhe nga pensionistët, po edhe nga të sëmurët në spitalin e qytetit, po gjithashtu edhe nga fëmijët gjatë procesit të mësimit dhe edukimit në qerdhën. Do të thotë, kjo pjesë, kjo hapësirë. Do të thotë, bashkimi i qytetit. Jo, kjo është reale. Për shkak se parku ekziston, parku ekziston vetëm shtimi i drojnëve dhe hapësirave shtigjeve për mësuar. Mirë po, edhe pse është në atë plan zhvillimor që të thashë kum kundërshtu dhe kum votu kundër, parkingu në toksor, dim që 2-3 hapsira kanë dështu për dhanje me partneritet publik o privat parkingjet në toksore për shkak se mungesë së këthimit të mjetëve, për shkak se si avlem vlera investive, për shkak se qmimi
Por uri parkingu është shumë i ulët në Ferizaj dhe është nuk ka interes. Kjo i bie që ajo mund të mos realizohet si parking nën toksor, mirë po asgjë nuk e pengon që ajo hapësirë të mbetet park deri sot i kalon. Afati plani zhvillimor komunal ose të shpallet ti pa leçën për shkak se është me një proces gjyqësor dhe ajo pjesë prapë të kthehet në destinimin që ka pas. Unë respektoj profesorin shumë. A ka më qerdha jo? E ka të drejtën. Qenë që më shurtu mund të na. E ka të drejtën në mbrojt aspektin mjedisor dhe profesional, mirë po ne kemi një prejardhje politike dhe ne do të flasim edhe pak politike se nuk jemi ekspert mjedisit, profesor. Ne i kapim aspektin ligjor dhe vizionin dhe planet që janë fuqi, edhe pak. Deri më tani edhe kjo kompani publike e ka keq përdor do të thot autoritetin e saj ose menaxhmenti që ka bërë ngritjen e çmimeve disa herë pa kaluar kuvendin komunal. Kuvendi komunal ende nuk e ka kjo qeveri nuk e ka bërë një rregullore për caktimin e çmimeve, po shpesh herë kemi pa ndrimin e çmimeve ose shtimin e hapësirave të parkingjeve vetë nga kompania publike pa pyetur kurkush. As kuvendi komunal, as ekzekutivi, nuk di se si funksionojnë këto. Do të thotë, është një qeveri e shturur, do të thotë që se ka kontrolin dhe nuk ka kontinuitet, nuk ka konsistencë dhe kemi po gjitha vendimet e rëndësishme janë vendime ad hoc, pa projekte, pa analizë, do të thotë dhe gjatë proceset është janë ndryshu, sigur që ka ndodhë edhe është po ndodhë për detme në nënkalimin, që nuk ka qeni para pom një rrethrotullim, sot dhe shumë që ka njës më ndërtu një rrethrotullim. E kjo është e mira që ne kemi dalime shumë të mdoja, edhe dim se kemi vizion për qytetin, dhe dokumentet e planifikimit, se që dha dhe profesori Nderum, ka na fat 8 vjeqar, 15 vjeqar, jo 11 muj, si pas kësoj logike. Këta logike në kam prish e ndreq, sot ndreq e njësër prishin. Mësë këshyri me kamuflupe dhe me mishtre mund se anat. Kjo nuk është vizion për 11 muj. Nuk e di, unë jam të thonë qartë, vizioni jonë është për me metë park. Parka me metë për mi. Po pëse së mundet me njëherë me metë park? Se të dohet me vetura atë njëherë me shkelë që atë park të mbare? Po jo, kemi planën për të pensionistat, kemi me prish, po ju vetë si televizion. Prof, që përdu të më sëfar një politi. Këta këtë janë, këtë jemi të politizumë. Këta bojnë emision, do më thonë për ndikimin e zhvillimit punimeve bashkim qytetit, qysh po të dykon të qytetarët që janë smu prej se e kanalisë bashkimin e qytetit. A ke morë veshtë e na? Qytetarët janë të smu, sepse janë të punu për bashkim qytetit disa kamiona, disa bagjera. Këtë kam faktuar qytetarët? A vëdhen, do më thonë, tendenca për misurmu projektet e rëndësishme, është fat i mirë që na nuk dorëzohen para këtyre sfidave, sepse unë kam thonë, na mutu tutemi. Jo, vetëm respektoni ligjin, zoti detar, nuk keni nevojë mos fiku pikësorve edhe pi televizionit, vetëm prej ligjit. Ndikimi mjedis, profa e tha shumë mirë që 20 vjet soi misliru. Asnjëherë është tash të vitet e fundit jemi të morë për mjedis. Merr me mend, mas 20 vjetë na jemi në prag të morjes kredis, për trajtimin ujrave të zeza, 25 milion, pëse qeveria s'ka po dheri tash, mundësimi do 25 milion, bëndë se me i dhonë, jemi të dhonë vetëm në për rrugë, në për rrugica, në për asfaltë, dhe më dhonë të ashtu gjithat pore, dhe për mjedisim, për ato që është jetës ure në si mi ndresu kas një. Ho, ju kemi afru edhe fundet, po, profesor? Edhe tash në përbom që të përbjekje. Ka një intervenim të ju ndajta. Shkort, profesor, dhe në hati, për ta përmërru. Të unë ke qenë që të herë i hopër. Vepra madhore të qashtjes e mjedisit, të cilat nuk janë afat shkurt, të gjithmonë në nënvizone këtë, pse nuk konsultoni me ekspert komunal, që i keni ekspertet komunal për qashtje mjedisore. Sa herë i keni thirë ju... Atë kam tukë të në njërë. Jo, jo, të mune nuk kënë nuk flamë atë. Por, të e tenë që unë e drejtoria vetë me e para që konformu këshidin e ekspertave konsultativ. Po. Nga me zërë dhe së një morë. Po. A përte? Ata që kanë orë dhe kanë orë dhe në kanë dimu. Kjo qashtje është ashtë të depërtoj në përmes të këshilit apo komitetit të ekspertëve qashtjes mjedisore urbanistike. Kur merret parasysh për shembull që në këtë zonë numër 1 frekuenton edhe zona numër 3 urbanistike dhe zona numër 4, atëherë e koklavit qashtjen mjedisore qashtë shumë edhe qashtë shumë ka parametra negativ rrëth kësaj parcele sa që nuk vlenë të bisedohet. Prof, 1.500 hektarë të Ferizajt janë parapome me qatë dokument për bëpost në tëmjet larta. Na mujë me full gjithë shka sëtë, po edhe 5 vjetë, edhe 10 vjetë, do më gonë
këtu në Ferizaj ka me pos Plungon, ka me pos Ngulfatin komunikacion, ka me pos Teloshe serioze. Ka, sepse jemi në ndërtim e sipër të një qyteti i cili çet plan zhvillimor komunal e ka parapo 1500 hektar që parafarsisht është për 800.000 banor. Dhe ju duhet me ditë para çfarë sfide na jemi. Na unë tash jam të mundum, pse na kanë zgjuar horta zonore kaq shumë. Pikërisht për shkak që a kemi me mujt brenda ligjit diçka më reduktu që me bë orientimin e ndërtimit të qytetit. Në hati ka drejt që s'kina që kjo parcel është për ndërtim, 60-80% është e parapome për ndërtim. Kriju hapsirën në mëshë gjerëbër. Kriju hapsirën në gjerëbër. Por, unë një diçka prof që po thamë, nuk umë shëtit shumë, ju këni dorë ma shumë, sigurisht për shak përvujës edhe drejtimet që e keni. Gjelbrimi nuk është bore, gjelbrimi është lisë. Edhe efekti kujtoj, i prezencës të bore, gjelbrimit me bore, edhe gjelbrimit me pëmë, është një dalim goxhaj ma. Edhe unë këto, mbrenda këti 6 muajshi, e kum kry, e kum shtin kokë, edhe jam të dosht me fut me projekte tashme. Unë kujtoj që në, kur t'i bojnë në për 50 fshatra, ka 2 hektar, 3 hektar, zona të pyllëzume. Kë hajt ban ajgore, nuk është më në mërësi jetë. Unë kujtoj... Kanë gjelbrim, s'kanë mëngje gjelbrimi, pjesa urbane, kanë mëngje gjelbrimi. Një pjesë lëndrët, shkoni vizat... Por që do me qunë katone... Lisi, asfaltin e ko, deri në rame dëmonë, as një milimetr, as një milimetr dhe i nuk ka. Sepse ata, po që e menojnë gjelbrimin për mes penve, e menojnë edhe baltë, pa pasatin që vjenë. Lutem, falemderit, është, e kemi dëgju disa herë këta, që në për fshatra, fshatrat në rumë, nuk kanë munges të hapsirat gjelbrume. Kanë malet ofër, kanë arat, kanë gjelbrimin. Problemi ekologjik është i theksum në pjesën urbane të qytetit. Dhe disa herë kemi pasur të bo krahasime me Anglinë. Anglia është ndërtu para sa viteve, edhe ajo që ndërtu më nuk shkatërohet, edhe ruhet, mbrohet. Spaku a mundemi të ruajmë ta dëmit që janë. Ferizoj sot vitin 2019. Ne televizionin tim kena me përcjell, nesër kena me dalë edhe me një sot dronjë janë. Ferizoj vitin 2019 është të shkatru pjesën urbane të qytetit që as pas luftës dytë botërore kësi ndërtime të vrashtë të tegër s'ka ndodhur. Do të thotë jemi të folë për vitin 2019, që gojën e kemi plot integrim bashkim evropian. Ai është realizimi i plot projekte mjedisore. Kuvendi ka kaluar shumë për prezencën e PDK-s edhe prezencën e PDK-s. Po ta përmbyllim debatin jemi në fond të sigurisë. Jo, interesat e PDK-s për debatin. Nuk shërohet vetëm se edhe ju sot keni të bëj. Ju sot keni të bëj kur gjë për këtë punë. Nuk isha ne ju me hy në tema të tjera, zotë. Ne shkatë rrukin i vazhdu degradimin edhe më shumë se sa pushteti kaluam. Mirë që po. Zoti Mustafa. Kujtë s'kam posë asë një interes, asë mandatin e kariun asë këtë mandat. Kështu që dhe në folëtore kam thonë që nuk është mirë, ta është të përdorët vazhdimirësia, Libi, keqë përdorimet e tanesh me faktin se ka ndodhën të kaluan. Kjo nuk shka. Në në veqë të rëndësia dokumenteve kur votuohen. Veqë që tohë, e potencoj, dokumente planifikimit janë veqë. Po them, tis po. Edhe kur po thotë se për respektojnë, kjo kërkan për meje, mës me respektu ligjit. A une, ku më ndër heqe si depotet, për mës me kalu plonisht në dhe në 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 nonën e juaj, se so që duhet jam të në këtë pozit me imbroj... Për në regullet të varejzave që ka që me gabime. Dhe kjo është ideja. Edhe sot dhe ne po thamë, shpesh herë të edhi që kam thonë në foltore që mund vje keset njëvë që detyrosh me imbroj dësane që edhe të edhi që nuk është ashtu. Po pozita detyran. Për arsus janë regula ta thejme ashtu të qeverisive. Dhe e them, dhe shumë herë, gjërat me cilat du të mërë me u balavacu me këshiltorët komunal, kryetori komunës dhe nën kryetori, shpesh e balavacu një drejtorët, edhe për qështë që s'janë drejtorive t'juve, se për atu që janë drejtorive t'juve, ju e një thirur për atu. Si dhe që tjetë, nuk do me thonë që gjitho vendim që kalën në asambli komunal, ju du të me embrojt me fanatizm, për arsye se e dini nëso e so vendimi që janë kontrabandu votat e këshiltorve komunal. Dhe tash kënimi posë problemet, dhe pse kënimi posë problemet? Se shumica e votime vanë të ligjore që i kanë bëhë këshiltorët komunal, ju e dini ma vanë kanë përfitu punësime të antorve të familjeve të veta. Nuk ka posë vëndimit të ligjore, nga. Dhe dje kadre veseli e kalon i alarm. Edhe ata që janë përfshin nepotizm kanë me posë problem. Dhe kitë këshiltorët komunal që i kinë Ferizajt, pozitës, ja i kam punësua në torët e familjës a mire me ndërtime. Pra ndaj unë përthem, unë e kisha kërku dhe kisha prit
qeverisja komunale me e pas një fleksibilitet, me thonë, po, ka raste kur kemi gabu në vendimore, hajde ne ta përmirsojmë atë gabim. Të organizohet, në thirët, hej, 450 vetën me kontrata në vejpër, edhe një 201 që punani të regullt, edhe një 50 jena 41 me këshiltarë komunal, hajde për dojmë një ditë vëllë në të reshme pastrojmë atë vend. Që? Pobre. Një ditë, ka një ditë në bje kredi me punu, besoj që edhe gazetorët vinë që atë ditë me punu. Edhe pastrojmë atë vend, pra nuk është borë që s'mund të bëhet. Edhe përfitimi qytetarit është shumë herë më i madh, son i përfitimi ngushtë një kompanie, cilën po mundohemi në mënyrë artificiale me mbajt gjallë. Mirë. Nëse nuk ka kushtet mjedisore për me qenë partim, s'ka me qenë. Po, jo, ka me qenë. Nuk ka me qenë, nuk ka me shfryzu për mjedis, në qoftë se nuk i plëcën kushtet mjedisore. Që si pas provës nuk i plëcën, po ajo është një organ zyrtar që e bjen, ku ta merë leza. Dhe kur, që para pati ku unë, pa që këtë vendim të merë një filan? Po të nëtuhot, ndoshta, mërët me posë dikur shqillime. Po unë e pëmbroj ato si më pare. Para pati ku unë, nuk me ro epilog kjo. Po është, për ministrisë është mërënda mujë, dhe më ndu të më bo vlerësimi. Sepse në arsuetimin që e keni bërë, kanë qenë pikrisht që vjen diaspora dhe nuk kanë ku të vendosën veturat dhe ambientit, i dohet pa tjetër këtë parkenjë. Nga planet tjera, kemi bështë deboti i shkurt edhe planet për parkingjën në rotaksore kemi tjera, dhe më honë dhe për fusha tjera gjelbenimet. Absolutisht, më flasim për parcelën e fjallë, po se s'po të ndërni më zhenu për parkingjën. Dersa politikat mjedisore i parashojnë parkingjët jashtë pjesa urbanë qytetit do të thot dhe organizojmë transportin publik ose me bicikleta për marrë me kry pun pjesën urbane, do të thot ky pushtet, vizionin këti pushtet është koncentrimi i veturave në zemër qytetit. Do të thot kjo është komplet në kundërt me ata që po e thujnë në për media. Ndërsa, po spoti qeveria komunale 10 mjerë për të pastruë, për të vendosë disa lodra, ka donator plot që vullnetarisht do të kishin kontribu për sponsorizim në vendosë të aty në vlodrave në atë park dhe të mbetet ashtu. Ose, mos ta kishë dhonë atë tenderin e famshëm për Facebook, për lukën e kryetarit 18 mjerë, ato 18 mjerët ishin investu në atë park e regullimi ati parku. Do më thonë, këto janë diso që mungon, për ndryshe konsistenca s'ka egzistu dhe s'egziston. Në është i njeti drejtor që ka thonë s'ka me lëshu asë një leje për e bërë të në zonale, i ka lëshu përmi 80 leje që as vetë se dim as janë transparente në foqën e komunës asë kurgonë. Socialiti, falim derit shumë, falim derit gjithve që ishit në këtë debat, falim derit juve të ndëruar shikues për vëmendjen, miru pafshim, javën tjetër.